Kjo është unë në prive do t'ju shpalos. Blond dhe Real One me gjinse rikthehen këtë verë. Nështë ta e bujmë dhe një bashkëpunim, po ajo është. Premier klipi më i ri nga Flaka Kërlani, I'm a Good Man. Shpat Deda rikthehet pas studimeve në Amerikë, projektet e radhës premtuese. Nuk e di asune. Qfar fshe nga vetja Vildane Zeneli? Qfar pëndodh me jetën private të Bleros? Nuk ka arrit deti lidhja, edhe një më kanaj që ku më mendosë në fund me thanë që nuk du lidhja. Premier Blero dhe Onat, jo jo. Pse lan muzikën shkumbin Kryoziu dhe Mimoza Mustafa. Hangover në Gjakov. Këto dhe shumë materialet e tjera e shtun ora 19. Prive, emision me Liberta Spahiun.